raforsia natyrisht. Po e qartë. E neve na vesin shpesher, cila brush është ma e mira. Unë ju thëmë gjithmonë, brusha ma e mirë është aje që përdoret ma shpeshti. Se mere brushen edhe ma të shtreten, ma të kushtushme. Nësi pastron një herë një aftë, është shumë pak. E kur duhet me i pastru dhëmbët? Duhet me i pastru në mëngjes, gjatë ditës, sa herë të ka nevoj, sa herë të shihme, nëse kemi mundësimi i pastru, edhe gjithmonë në brëmje para gjumit. Kjo nuk vlen vetëm për gjeneratat e reja, vlen edhe për neve, edhe për matë më shumë. Vetëm këtë mënyrë mundimi me majtë gjendjen e dhëmbëve nën kontrol, jo ndryshe.